Shqipëria duhet të punojë fort në rrugën drejt Bashkimit Evropian dhe për të arritur këtë duhet një bashkim kombëtar. Ka qenë ky mesazhi që ministri i jashtëm italian Franco Frattini dhe homologu i tij grek Stavros Lambrinidis përcollën në Tiranë në emër të Bashkimit Evropian. Pas takimeve me autoritetet të larta të vendit, dy të dërguarit e Bashkimit Evropian thanë se vizita e tyre në Shqipëri zhvillohet në një moment kritik për sa i përket integrimit të vendit. Por vu në duke se ata kanë marrë garanci qoftë nga maggioranca, qoftë nga opozita do të punojnë së bashku për të kapur kohën e humbur. Dy ministrat e jashtëm shprehën besimin që bashkëpunimi mes palëve mos të mbetet në kuadrin e fjalëve, por të veprojnë në realizimin e shpejtë të reformave që do të pasqyrohen në raportin e Komisionit Evropian. Now that the elections are completed, that the parliament opened and resumed its full and constructive work, we feel that the focus. Tashmë që parlamenti ka filluar punë në një frymë konstruktive, ne jemi të mendimit që fokusi duhet të jetë në përmbushje të prioriteteve të Bashkimit Evropian. Disa nga këto reforma që do të veçoja janë reformat zgjedhore, reforma e të drejtave të njerëzit, e të drejtave të minoriteteve, çështje që kanë të bëjnë me luftën kundër krimit të organizuar, transparencën. Janë këto reforma që janë prioritetet të Bashkimit Evropian. Dhe jemi më të kënaqur që këto janë edhe fokusi i palës shqiptare. Jemi të mendimit që Shqipëria i ka të gjitha kapacitetet që të plotësojë rekomandimet që kërkon anëtarësimi në Bashkimin Evropian. And unfortunately, we have a lost year behind us. Now we have to regain ground. National interest of Albania is to become, as soon as possible, member. Keni lënë pas një vit të humbur dhe tani duhet të kapni kohën e humbur për realizimin e reformave me qëllim që ato të pasqyrohen në raportin e Këshillit të Europës në tetor apo në mbledhjen e Këshillit në dhjetor. Po përmend 3 pika si kryesore në këtë drejtim: 52 rekomandime të OSBE-ODIHR-it dhe Këshillit të Europës, rifillimi i takimeve të komisioneve parlamentare të integrimit dhe arritjen e marrëveshjeve të rëndësishme mes palëve, si për shembull zgjedhja e avokatit të popullit. Unë mendoj se të trija këto mund të arrihen përmes funksionimit të duhur të parlamentit dhe ekuilibrit të duhur mes forcave politike. Ministri Frattini vuri në duke se Shqipërisi nevojitet një pakt politik për Europën, ashtu siç arriti për NATO. This political pact would not be dictated by us, by Europe. Ky pakt politik nuk mund të ndikohet prej nesh, por nga shqiptarët. Dhe në rast se ndodh kjo, Shqipëria ka një shans që të jetë së shpejti antare e Bashkimit Evropian.